Pas fitores të së hënës në flamurtarit Llaznia është rikthyer sërish stërvitjes pas ditën e sëmërkurës. Dita e djeshme në fakt ka qenë ditë pushimi për Kuqeblut, një pushim i lidhshëm që vinte pas një fitore shumë të bukur me flamurtarin dhe për më tepër Kuqeblut. Vinin pas një periudhe të ngarkuar me ndeshje. Kjo ka sjellë një lodhje fizike të tyre, prandaj stafi teknik u ka kërkuar pushim dhe mbajtje regjimi futbollistëve. Nga sot ndërkohë kanë nisur dhe stërvitjet, teksa pas ditë ekipi ka zbritur në fushë për të nisur përgatitjet për sfidën e rradhës atë me Kamzën, para saj zhvilluar dhe analiza ndeshjes së kaluar, e cila në fakt ka qenë pozitive, por sipas trajnerit Gjoka ka dhe dobësi të cilët patjetër që duhen analizuar në mënyrë që të korrigjohen, sepse kampionati po vështirësohet gjithnjë dhe më shumë. Siç bëhet të ditur gjatë analizës, nuk kanë munguar dhe kritikat për elementet caktuar të skuadrës, të cilët duhet të kishin që më të përgjeshëm në fushë, pse jo për të synuar dhe një fitore më të thellë në atë takim. Edhe administratori Gjyrezi ka kërkuar nga futbollistët që të lënë menjanë euforinë, sepse i pret një tjetër sfidë vështirë. Tek Llaznia në fakt gjithnjë ka qenë problem. Rikthimi i skuadrës pas një ndeshje të bukur, ndoshta vetë karakteri i shkodranëve, është i tillë që kënaqen shpejt, por kjo eufori mund të dëmtojë, jo me kotra një Gjoka pas ndeshjes me Mortarin, nuk është faqe shumë euforik duke thënë se kampionati sa vjen dhe vështirësohet, e skuadra duhet të qëndrojë me këmbën në tokë. Ai druhet të euforisë futbollistët të tij, sepse në fund të fundit nuk është arritur asgjë. Kampionati ka shumë rrugë deri në fund dhe vllaznisi duhen edhe shumë pikë për të arritur objektivin që ka.